Me një herë, zbatimin e mirë shtorë dhe njënë dhejtë. Ta kontekstualizo, ka po thua, kur ti e ka po asociacion më trastikshëm se Faqi edhe Mustafa. Jo, kur ti e ka pru samoupravlanjen, Hashimi Zajednicën, kjoja ka qitë për mi samoupravlanjen, s'ko me posë mundësimi i jekë mo asë samoupravlanjen, asë Zajednicën. E Isa? Se pranune. Isa? Isa e ka pru parimet e statusit të asociacionit. Parimet e statusit të asociacionit, Isa e kalonin e në miqunë kushtetuse. Ama kështu e kemi një pikë. Ka shkun kushtetuse. Kështu e kemi një vetë pak një pikë me shumë rëndësi. Kur ti se bëri asociacion? Ku e ki asociacion? E, tash, na po flasu. Na jem këtu, që kur ti se ka bo, e akomi bo, ata tjerë që t'vin, akomi bo kë, nuk e di, po pe apo qores kanë. Se te kanë pranu. Po kështu e thanë dhe pa e bo, pa e bo se s'ka qore. A kërë nëse se ka bo, kjo du t'me prun ku ven, edhe unë e garantoj për një vot, që ka mu shbo, edhe aja 2013, edhe kja 2015, edhe kja 2023. Nëse e bjen ku ven, një dokument që shbohen gjitha këto, një vot ja garantoj. Cilën vot e garantoj? Një vot ja garantoj të lëtë kësë që e ka, ma shumë smoj. Se votën e vajzës ti e garanton? Po, garantoj për me a shbo. Pa e ndoshtas me ndonë si ti? Ej, ajo, nuk leqis me ndonë si unë. Po, unë jam këshiltor. Ti e këshiltor, po, ajo vendos. Po, unë jam këshiltor, sa e stokit e këshiltor. Ajo vendos për vot. Po, prandej për dhem. Unë jam këshiltor dhe e garantoj Albin Kurtin që e ka një vot për shbërjen e Zajednicës, edhe për shbërjen e samoupravlanjes, edhe për shbërjen e këtë dialogut që dënë. E pse duhet mi shbërjen për shbërjen? Unë të kërë mu mi shbërjen. Spahiu, spahiu se Albin e kam qështjen e komunikatës pas taj. Jo, që më...